Ky dëshmitar që ka dëshmuar, thotë mo se ky kjo totalisht ky është i shtim pej shkijeve. A qanë zemra, po, që qanë zemra të lutë. Ju kisha thonë, jeni konë të fort. Keni me dalë edhe ma të fort prej atyt. Kurrë mos u dorëzoni, populli edhe Zoti është me ju. Edhe keni me fitu, keni me dalë të pastër, liri, por këto ditë nuk ka që ju kompenson, thotë. Nuk ka që ju kompenson, thotë. Unë jam bacë edhe jam vetë i plagosën edhe du krahin e luftës, e du luftën çlirimtare. Pa luftë çlirimtare kurrë s'kishim mujtë m'u çliru. Allahi një, Ibrahim Rugova 2, Amerika 3, Baci Adem, Shaban Jashari me të bete vetë, mu lkun pej veni, ne kanë pru liri, thot baci, po edhe ushtria çlirimtare e Kosovës, mas pra ja ka dhënë vulën. Ata janë tu u gjykua padrejtësisht, kanë mu lëshu të lirë, qysh u lëshu Ramushi, Fatmir Limaj, Lah Brahimaj, ata thot baci, veç janë tu vujt familja dhe ata se nëse ata kanë faj, dhe na kemi faj. Populli jonë është në burg krejt deri sa t'i kemi ata vllazni në burg. Edhe na, u e konsiderojmë me këtë familjen që janë në burg, sa janë ata pse, ata janë krejt e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, të cilët ne e kanë pru, ne e kanë pru lirinë. Edhe vetë, jam i plagosën, jam invalid, thot baci po, ata s'bon me i harru kurrë. Familja Jashari, familja Haradinaj, Pajaziti, Ramadani, Berisha, Lladrovci, thot baci, këto janë familje emblematike që gjithmonë, gjithmonë kanë me konë historinë e popullit shqiptar. Pa luftën e tyne, pa sakrificën e tyne, kurrë s'kishim qenë të lirë. E për që dëshmitarin që dëshmoi qëtash? Ky dëshmitar që ka dëshmuar, thot baci, ky kjo totalisht ky është i shtim pej shkijeve, ky ka unë e një ka qanikin se kum punu pak atje, po bazë që e poshtë i fulaj. Ai ka qenë, ndoshta ka qenë se kum pa, se shpirti më duhet, ndoshta ka qenë i veshën, ndoshta ka qenë këtë, pse mërë, s'po vinë mua me më thonë, je konë shpion, thot baci, ka baj diçka, tuk e kanë qitë aty. E dul haptas dëshmoj, që s'isha dalë, kisha sakrifiku vetën, vetë i kisha ra veti, s'isha dalë me, M'jau rëndu punën atyne vllazive në Hagë atje që janë padrejtësisht të mbajt aty, thot baci. E u po të tham ty, populli jonë u ra në gjumë të thellë, se krejt na duhet m'u çu në protestë, edhe me protestu edhe me i pru ata vllazi të familja vet, të populli vet. Pa luftën e tyne, po pe ceke dhe kurrë na nuk ishim konë të lirë. Edhe pse na ka ndihmu Zoti, kjo shumë falë tij, edhe Amerika, edhe Ibrahim Rugova, edhe atë. Pa luftën çlirimtare, pa luftën që e nisi komandanti legjendar me Zahir Pajazitin, familjen Haradinaj. Nuk ka sekund që s'i përkujtoj. U po tham, me familjet teme, me krejt edhe unë jam burg, deri sa t'jenë ata në burg, edhe na jemi në burg. Jo veç familje, po krejt populli shqiptar jemi në burg. Pse po të kushtën sytë me lot, o bacë, po fol për ta? Po qanë zemra, po që qanë zemra të lutë. Me pas mundësi me ju thonë diçka atyne që janë në burg atje, qa ju kishe thonë? Pes pak ta për vete. Ju kisha thonë, jeni konë të fort. Keni me dalë edhe ma të fort prej atyt. Kurrë mos u dorëzoni, populli edhe Zoti është me ju. Edhe keni me fitu, keni me dalë të pastër, liri, por këto ditë nuk ka që ju kompenson, thot baci. Vujtjet e familje, vujtjet e popullit tonë. Sa i që s'mendo për që ta vllazni atje, unë po të bëj pjesë sot që ai nuk është gjak shqiptari. Ai është gjak i përziem, gjak i përziem me të shkot, se lufta çlirimtare, o lufta që ka çu Zoti edhe ne ka pru lirin, se unë e kum vujt pej tyne, këtë luftë ma kanë bro vllanë, e kum pas djalin burg me një kushëri, e i nxërëm, edhe vetë jam plagos, kur pas gjak lufta s'i fitu, kur liria s'fitohet, për ndryshe thot baci se jes hak, u jam familjar dëshmor, jam familjar i Nuhi Berishës që ka luftu në 20 orë me Rexhep Malin që tu, jam daj i Kadri Zekës. Këto fjalë pe i tham pe zemre. Dikush po thot burri s'qanë. Jo qanë, unë nuk po bëj se i vogël jam kundër bacit Adem. Dhe ma që t'i këpë shumë falë Zotit. Po, ja përngjaj pa. Edhe i thot, a ke kajt një herë për veti? Jo kur, thot. Për vllazni, thot, për këtë Fazli. Thot Azli Grajçevci, thot që u vra për flamur, thot e kum pas që kum kajt, kajt thot për për kur kur ndëgjoj kongë për Çamërinë, kajt thot kur ndëgjoj kongë për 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 poezi e prozi për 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 atdheun tonë. Pe ndji pa atë vetë aty. Për veti thot s'kum qajt kur, kam qenë burg thot 28 vjet, vetmi 7 vjet kur s'kum qajt thot, për tjerët kum qajt. Edhe po them, jam plagosë, jam më kanë vrarë dhanë, kam qajt. Por sa po qaj për qëta herej, që ne kanë pru lirin, thot baci, ty ben pa qa qajt. E po qanë zemra, po del edhe loti. Sa ai që s'ka zemër, thot baci, edhe e, e, veç, veç i duket, hajt që ashtu, ai nuk qanë, sa i s'mërzitet për familjet, vetë për, po mërzitet për ata, pasha Zotit, pasha besën dhe atë gjak që e kom derdh që që tash kisha pranu më, unë me vdek, thot baci, ose me shku në burg, veç me i pa ata vllazit të familje vet. Be po të bëjnë zot. Thot baci se janë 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 njerëz të mëdhaj, janë njerëz që e kanë organizuar luftën çlirimtare dhe sot jemi të lirë. Se që të dalë që marrë ke shkau, që ka ditë ne marrë ke parët, na rreh ke na bëj këto, na sot jemi të lirë. Liria është më e shtrenjta e kësaj. Thot baci, e njerëz që kanë dhënë jetën për këtë liri janë shumë. Edhe ata duhet çdo herë respekt mu përkul para atyne, para varrezave atyne.